Po? Po. Aty drejt me Frizamonik. Drejt fuqishëm. Nuk e muri ambasadës. Nuk e muri ambasadës. Ato ka qenë një aro, aty mbajmën si tani një aro, gri, edhe një Dacia. I kam hapë qik ato këshu. I ke shtu me... I kam shtu me parakord, më qik fare. Edhe futa mu... E kam futë në autobuzin në mënyrë të tilë që tre ditë nuk e nëzirin dot. Indietro. Më thonë mu, a nëzirë autobuzin, dhe shpojmë sa atë e konë. Nëzirë autobuzin. Tre ditë autobuzin ka njëtë aty. Nuk e nëzirin dot. E afrove me murin? Më njëtë me murin fare. Dorë nga ka paku, yra ke bache. Aty dole e bachevane, e shtyta atë bachevane. Prit pak. Po ka pak u është i ajrimit. I ajrimit, po. Që ishte e kishe lën hapur atë ndërkohë. E kishe heqë atë unë fare. E kishe heqë. E hoqëm, e hoqëm. Dhe del nga kapaku, hidhesh brenda të murit. Del nga kapaku, dhe në mur direkt. Vetëm ti dhe vokshi. Unë e mund vokshi, po, me mund vokshi. Hyni te Baçja Grekes, ju doli njëri aty për doli, para? Ishin Baçevan aty. Doli Baçevani, i kishëm aty unë. Doli e shtyta unë atë ke gjoksi.